Kryebashkiaku i Lezhës ka pritur në zyrën e tij një grup atletësh nga Ukraina. Ai ka pritur ata me fjalë të ndjera, ndërsa tha se Shqipëria i kupton më së miri pasi ka kaluar shumë vite e pushtuar. Ndreu ndal tek një prezantim i resurseve turistike të Lezhës me detin, lagunën, por dhe malet me të cilat është rrethuar. Uroj që kjo prezencë e juaj këtu të jetë edhe një urë lidhës akoma më e fortë mes nesh, sepse lufta do mbarojë dhe ju do fitoni. Shqiptarja ka në ADN-n e vet që ta pres mikun me gjithë mia, tash më tepër miku që është në nevojë, në risk. Fidel Ylli tha se kryeministri ka ofruar kushte shumë të mira për këta atlet. Pavarësisht luftës, këta sportist kanë nevojë për stërvitje dhe angazhim. Ata do të konkurojnë në Elbasan dhe shpresojmë të na nderojnë, tha Ylli, ndërsa shprehu edhe mbështetje për atletet e rinë lezhian. Nga Federata e Atletikës, nga Komiteti Olimpik, po veçanërisht dhe nga kryeministri shqiptar, i cili ka bërë të mundur jo vetëm 10, po tha dhe 100, 200 dhe 300 sportist nga Ukraina, nga çdo sport vijnë, ne jemi të gatshëm që t'i presim me kushtet më të mira. Prandaj unë dua ta falenderoj kryeministrin, kryetarin e bashkisë Elbasanit që ka bërë një punë të jashtëzakonshme, i ka krijuar kushte në mes të Elbasanit në Hotel Skampa atje, ku këta stërviten në stadiumin e Elbasanit, ushqehen aty dhe ndjehen si në shtëpinë e tyre. Pavarësisht luftës, ta janë detyruar, janë sportistë elitarë të Ukrainës, janë kampiona dhe do të përfaqësojnë Ukrainën në gara ndërkombëtare, por në kampionatin kombëtar do të garojnë për Elbasanin. Kështu që nesër të gjithë ta do të garojnë në Elbasan. Janë sportistë 21, 22, 23 vjeçar në Shkodër dhe shpresoj që këta të dalin kampion të Shqipërisë. Është një nder dhe për ne, se është një eksperiencë shumë e bukur për Federatën Atletikës që bashkë me sportistët tanë Luiza Gega, Izmir Smailaj, me Burrain dhe me gjithë këta sportistë elitarë që ka atletika sot, kemi mundësi të bëjmë një ekip modest nesër në Shkodër dhe të promovojmë vlerat më të mira të atletikës shqiptare. Gjergj Ruli, presidenti Federatës së Atletikës, tha se shpresat janë që të gjithë së bashku të përcjellim mesazh që sporti bashkon dhe nuk përcjell urrejtje. Falenderoj për pritjen që po i bëni sot kësaj skuadre. Këto janë ndjem tri që kokën e kam brapa në Ukrainë, po ju tha që keni ardhur në vendin e trimave dhe ju jeni trima dhe ne shpresojmë që këto do ta fitojmë betejën, do të fitojmë edhe betejën me sportin. Maria është një kampion që do të marrë pjesë në lojrat kampionat botëror për treja. Shpresojmë që nesër këto ditë të japin rezultate më të mira. Falënderime për kryebashkiakun Andreu dhe mikpritjen e bërë në Lezhë kishte edhe zëvendës ministri i Arsimit dhe Sporteve, Endrit Hoxha. Gjatë rrugës që po vinim sot paska me vërtet kuptim se flitet nga një luftë, por besoj edhe këta e morën vesh, domethënë që edhe Shqipëria ka qenë një vend që ka qenë luftë dhe patjetër që në botë ekzistojnë luftrat. Shpresojmë që kjo luftë mbarojë sa më shpejt edhe un jam shumë i lumtur realisht domethënë që shoh një zemër bujare. Edhe kjo është merita juaj. Falenderoj në emër të ministres të Arsimit dhe Sportit, edhe shohim që sporti bashkon njerëz, domethënë.